I themi përsëri drejt për drejt në News 24 të nderuar shikues, pak më parë kryeministri Rama ka qenë tek shkolla 4 dëshmorë, aty ku nis vaksinimi për mësuesit me dozat e reja që kanë mbritur ditën e djeshme 38400 nga AstraZeneca dhe ka bërë deklaratat e tij, ka folur edhe për ngjarjen e djeshme tek zyrat e FRD-s, ka folur për presidentin Meta. Do ta ndjekim tani. Jo. Këni ardhë ju edhe në fjerën. Këne jemi gjithmonë. Për të marrë më shumë detaje për procesin, si do të vjojë, si do... Po, bukur. Atëre, si që dini, ne kemi marrë dje 38400 doza AstraZeneca dhe me një herë kemi njësur vaksinimin e mësuesve, si kundër e kemi thënë dhe si kundër është plani i veprimit, do të shtrihet ditën e hënë në të gjithë Shqipërinë, sipas njësive administrative me shkollat, që shërbejnë si qendra vaksinimi, ku si për shembull këtu tek njësia 8 janë 6 kolektiv mësuesish në 6 shkolla që kanë oraret dhe vinë dhe bëjnë vaksinën. Është një hap i madh përpara. Dhe unë kam shumë shpresë që më në fund në ditën e vijim do kemi një tjetër lajm shumë të mirë për një sasi të madhe që do na lejojë pastaj të hyjmë në vaksino intensivisht në të gjithë territorin për të arritur objektivin që sezonin turistik ta kemi jo të shliruar plotësisht, por të lehtësuar shumë dhe ta kemi një sezon më të lehtë se sa ai i vitit shkuar. Do të vaksinojmë pensionistët masivisht, vaksinën për tërbimin nuk e kemi, për fat keq, edhe kështu që do na duhet, me sa duhet të bashkëtojmë në këtë periudhë me shfaqje tërbimi të kësaj natyre, që natyrisht janë shprehje dhe dëshpërimi, por ajo që ka rëndësi është që të mundim armikun e padukshëm, që është armiku i gjithë shqiptarëve. Pastaj, mundjen e kundështarëve të dukshëm e kemi më të lehtë. Zoti kryeministër, nëse më lejoni, si gjykoni ngjarjet e djeshme në zyrat e FRD-s dhe përfshirjen e presidentit të Mendoj që të kryeministrin Rama, biseda që po zhvillon me gazetarët, është pak minuta më parë, në fakt tek shkolla 4 dëshmorë, aty ku nis vaksinimi për arsimtarët, për mësuesit, siç thot kryeministri Rama, do të ketë një sezon më të lehtë se ai i vitit kaluar, sepse do të avancohet me vaksinat dhe do të shkohet në një pjesë të mirë të popullsisë deri atëherë, ndërkohë që do të fillojë edhe vaksinimi me lajmet e mira të tjera që do të vinë nga doza të tjera të vaksinave për pensionistët. Ka folur edhe për presidentin Meta, ndiqen edhe një herë komunikimin që zhvillon zoti Rama me gazetarët. Klinikisht e rëndë, dhe që natyrisht kërkon solidaritet njerëzor me këdo qoftë dhe jo më me dikë që është presidenti i Republikës edhe që ka çrregullime dukshëm të rënda. AstraZeneca, vaksina AstraZeneca është pezulluar përkohësisht në disa vende. Sa siguri kemi ne që kompania vaksina AstraZeneca është pezulluar në disa vende? Është e vërtetë, siç është e vërtetë që ju të gjithë jeni në detyrimin e madh profesional. Kemi një problem teknik, por qëndroni në transmetim të drejtë për drejtë, sepse do ta ndjekim edhe një herë pas pak momentesh kryeministrin Rama dhe bisedën që ka zhvilluar me gazetarët, të çasti që po flet për presidentin e Republikës zotin Meta dhe ngjarjet e djeshme në zyrën e FRD-s. Nuk e kemi ende vaksinën në kundër tërbimit, shprehet kryeministri duke dënuar ngjarjet e djeshme, teksa flet edhe për dozat e mbritura të vaksinës. Për gazetarësh punon dhe është e pamundur teorikisht që nëse do të kishte një të vërtetë shqetësuese lidhur me vaksinën AstraZeneca të lejonte bota që të vazhdonte lëvrimi i sasive. Sasia që ne kemi marrë dje është një sasi që ka ardhur nga Suedia
dhe parafituroni dot ju që Suedia të lejojë që të nisen pako me vaksina nëse kanë problem? Atëre, sot kam parë deklaratën e drejtorit të Institutit të Shëndetit Publik Italian, AIFA-s, që shumë qartë thoshte se nuk ka asnjë bazë, nuk ka asnjë dhënë që të lidhi disa ngjarje shëndetësore që kanë ndodhur tek disa persona me ndonjë problem të vaksinës. Por bëhet fjalë për një seri të veçantë, ne kemi një seri tjetër këtu që është pezulluar për të bërë pikërisht verifikimin, ndërkohë që në Britaninë e Madhe janë miliona njerëz që janë vaksinuar dhe vazhdojnë të vaksinohen me vaksinën AstraZeneca, është vaksina e Oxfordit dhe nuk ka shans që të jetë një injeksion që të shkaktoi situata dramatike për shëndetin, por verifikimet që po bëhen lidhen me të kuptuarit e pses, kështu që nuk ka asnjë problem për sa kohë, ja përsëris, kjo është i vaksinë që vazhdojnë që qarkullon, dhe ju përsëris që është pa, është jashtë imaginatës që Suedia të lejoj lëvrimin e sasive që vinë në Shqipëri nëse do të kishte problem. Kështu që informohuni, e di që është shumë e vështirë, sepse ka shumë lajme të rreme, ka shumë luftë tregtare, mos harroni edhe këtë. Është dhe luftë tregtare, por informohuni sa më shumë për të marrë nga burimet zyrtare se çfarë thon. Kështu që aty vetëm burimet zyrtare janë ato që mund të japin garanci dhe mund të japin siguri, kështu që merrni me burimet zyrtare në Britaninë e Madhe, në Itali, në Danimarkë, kudo qoftë që të kuptoni dhe të kuptojmë të gjithë atë që ndodh. Ne e kuptojmë sepse ne merrem me këtë punë intensivisht, por që ta kuptojnë gjithë njerëzit që s'ka absolutisht asnjë shqetësim. Zoti Rama, në cilat pika do të kryhet vaksinimi për mësuesit? Te kjo shkollë apo do të zgjerohet edhe në shkollat e tjera? Ju thash që në të gjithë territorin e Shqipërisë do të fillojë vaksinimi ditën e hënë, duke ushtrirë në këto 24 orë gjithë rrjeti që është gati, sepse ne kemi qenë gati për këtë hap tjetër në plan. Dhe siç thash, në të gjitha njësitë e vendit do të ketë një shkollë që do të shërbejë për kolektivat e mësuesve të asaj njësie. Pra nëse në një njësi ka disa shkolla, gjithë kolektivat e atyre shkollave do të shkojnë tek ajo qendër që është një shkollë dhe do të bëjmë vaksinimin. Sonja Ministre, sa mësues pritet të vaksinohen sot? Të gjithë mësuesit, jo, edhe pedagogët. Të gjithë mësuesit shumë shpejt. Sot do të janë mbi 250 mësues, të cilët janë thirrur pra për fillimin e vaksinimit. Duhet kuptojmë që është një proces. Sot fillojmë me Tiranën. Nga nesër fillon shpërndarja e vetë vaksinave, të cilat janë tashmë të depozituara në Institutin e Shëndetit Publik në rrjetin e ftohtë, pra në këtë zinxhir ftohës. Do të vijojnë në shpërndarjen, pra në të gjithë njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor në qendrat shëndetësore, të cilat do të organizojnë ashtu sikurse edhe kryeministri e përmendi, në shkollat përfaqëse vaksinimin. Vaksina AstraZeneca ka një afat të ndryshëm nga Pfizer-i për dozën e dytë, që është një afat 8 deri në 12 javë. Kështu që me këto doza ne do të vaksinojmë që të gjithë dhe pastaj do të vijë doza e dytë në afat. Kështu që do kemi intensitet shumë të madh dhe do ta realizojmë atë që kemi synuar, edhe pse kur e kemi thënë ka qenë në një farë mënyrë një lloj shkëndurie, sepse gjasat dukeshin të vështira. Por ju e dini që si shtosht e gjyshja ime, lypja ka faqen e zezë për nuk lë pa gjë, dhe unë jam shumë i lumtur që ta bëj faqen sterë fare për të lypur për ju dhe për gjithë shqiptarët.